nuk shoh një përpjekje për një ndërhyrje serioze të problemit. Pra, edhe procesi i vetëtimit të politikanëve është një artific, është një fasho që i vihet një problemi uh, existus. Pra, këtu uh, smundja është e thellë, nuk zgjidhet me me fasho nga lart. Marrim elementin e vetëtimit në politikë. Ëh, <clears throat> uh, ti e dini sot që për të bërë uh, për të përcuar sekretar, ose sekretarë në një vëndë administrat, kërkohet një CV më e lartë, një eksperiencë, një kualifikim më e lartë, se sa deputetit Republikës. Pse? Sëpse për e Republikës, të dirë për para votusët. Dhe, mar... dhe kontrolë është demokratikë. Pra, uh, në... Këtë... e bëjnë qytetarët? E bëjnë votusi. Votusi thotë du dua këtë dua të. Arsujë pëse ne kemi këta njerës në parlament, unë besoj që nuk është do mëzëshmërisht të regu si që votusi do kriminellet apo ignorantët në parlament, është produkti një sistemi zjedhor, i cili e ka ndarë zona zjedhor në mënyrë të tjilë që aji që është baroni lokali zonës, ka avantash për balë të tjerve, është funksion, është pasoj e mos funksionimit të sistemi të drecis, sepse të gjitha ato gjera që këta kanë bërë për të arritur për të zjedhur janë vepra penale, të cila duhet ishin përqeduar dhe këta duhet ishin dënuar, pra në vënd që ta dresosh një sistem zjedhor që i, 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 uh, është kunder këtyre elementve, pra një proporcional komtar që i dopson këta baronat lokal, duke vendosur uh, një konkurencë më të lartë zjedhore me listat hapura që i bën këta të pa mundur le të një farë mënyre për të marë vota në gjithë Shqipërinë, ose i ekspozon këta që dalin televizorët të komunikujme në publiku, nukë ata se bëjnë dopë, sepse uh, po të shorë zhvinë nga, nga nga bota erët e krimit që as asë fjalime s'kanë bajtë parlamentu kërë janë zidur e tjere tjere. Pra, në dhënë që të ndërhyrje serioze, për të nëzirë këta janë shë parlamentit, për të vendosim një fashë dhe lartë. Që të ndodhe? Edhe si kur procesi vetimu të bëhet, pra edhe si kur të filtrojmë këta, të ndodhe e që ka ndodhe me likin e dekriminalizimit, që ka qenë një iniciative për dësë pozitive, por rezultate nuk ka ndryshuar asë nuk ka ardhë vetë krimineli ka silë qunën, nuk ka ardhë vetë ka silë gocën, nuk ka ardhë vetë ka silë dëndrin. Pra në fund të ditës, ne nuk kemi arritur të ndërpresim parat e kriminale për të finansuar fushatat, nuk kemi arritur të pengojmë grupet kriminalit që kam përfajsus të vetë në parlament. Dhe kjo në tërpritet duke ndryshuar një sistem zjedhore cili sot funksionon në favor të tyre. Grupet kriminalit sot ka një sistem zjedhore që funksionon në avantaj të tyre. Ma dje, aqë në avantaj të tyre, sa asë një politikam, përfshi e diramen, që duke që është në krye të këti procesi, ja ka nevojë, nuk, nuk gudzona i dali kundër tyre, sepse ju duen ata për të fitu zjedhjetë.